Përshëndetje, unë quhem Bledar Kola, shef kuzhine tek restorani Mullëgjiu në Tiranë. Sot do përgatisim një emërcie tradicionale që përdoret zakonisht për fund vit, Ravanin. Veti përbërës që ne kemi ndryshuar tek Ravania është në vend kosit, kemi përdorur bozë. Përbërësit e recetës të Ravanis janë 8 vezë, 150 gram sheqer, 450 gram miell, 400 ml kosc. Në vend kosit përdorim bozën, 120 ml vaj dhe pastaj kemi një lugë qellet sot buket. Puna e parë nisim me vezën. Zakonisht kjo përdoret të shërbetosur. Ne do bëjmë diçka tjetër që do ta kalojmë me ta karamelizojmë me gjalp, raki perl dhe mare. Për puna e parë që vendosim vezën. Në moment që veza shkon në gjysë rrafit, shtojmë sheqerin. Gjatë kohës që veza rrifet, ne shkrim gjalpin, nuk që të hedhim pastaj mbushës, gjalpin bashkë me bozën. Normalisht bozë ka dy llojesh, njëra është me mel dhe tjetra është me nisër të bardhë. Bozat që kemi përdorur ne kemi përgatitur me mel. Normalisht boza me mel fermentohet më shpejt sa ajo me nisër. Bozën që përdorim, që përdorim ne të paktën, mundona që të përdorim sa ma pak sheqer industrial, përdorim në vend sheqeri përdorim mjaltin, cili është edhe stimulusi kryesor për fermentimin e bozës. Tani veza është përthysin në gjyës trahit, shtojmë sheqerin. Tetigani është lidhur masa e gjaltit me bozën bashkë. Në bërë një masë, e cila një mund që të integrohet më mirë të pjesa e mbushës. Të njemi përfyse gati për të ishtuar mielin, i cili shtohet pak nga pak, edhe vajnë pastaj. Në fund fare, shtojmë bozën me gjalpin. Jemi përfyse në hedhen totalet e mielit. Arsye pse e hedhim avash avash është që mos bëhet topa topa mielit të përzihet në mënyrë perfekte. Gjithmonë kur përgatisni brumrat, përdorni tepsia do të lyhet me gjalp dhe pastaj pak miell për mos të ngjitur. Shtojmë vaj. Tani nga përthysë e gati. Mësit marot, kjo piqet në 160 gradë, 25 minuta. Arsye pëse nuk e shërbetosim është sepse mundohemi që të i evitojmë sheqernët. Kjo është përthysë e gati. Zerë nga pajisje. Tani shtojmë edhe sodën e bukës. Një lupë për ka shumë. Bëjmë dhe përzirën për fundimtare. E vendosin të tepsia e cilën është e lyrë me gjalp edhe miell. Tani këtu kemi Ravanin që është e pjekur dhe kemi prerë një copë. Tu kemi maret, raki perlë beratit edhe pak gjalp. Sekreti kësaj në përgatitje është tigani duhet shumë i ngroftë për ta karamelizuar. Në mënyrë që gjalpit marrë të ngjyrën kafe. Do shikoni Ravanin është shfryrën perfekt dhe ka të ngjyrën e verdhë që vjen nga boza. Vendosim gjalpin. Në ravanin. Në mëni shraki është pjesë e trojezës.
Sasia pastaj mbarësi të personit, dihet pak më e vogël, nuk është thënë që dihet kaq e madhe. Them ka tjetër. Ja ka marrë ngjyrën perfekt. Siç e përmendëm më parë, arsye pse nuk e shërbetosim as për të hjekur atë pjesën e sheqerit. Mos e përdor shumë sheqer. Dhe maret janë ajo jep atë pjesën fruktozë më shumë se ç'duhet. Pendosim i copë më kjo. Vendosim maret. Tëri kjo është me cira, që është gati, Revani, me bozë, mare, dhe raki perlet. I bof mirë.